Valla në shtetet e bashkura, takohet me kryebashkiaken shqiptare në New Jersey. Ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin njëherësht dhe drejtuesi i Partisë Socialiste për diasporën Tauland Balla zhvilloi një takim me kryetaren e bashkisë Fairview Violeta Berisha në New Jersey të shtetet e bashkura. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ministri Balla thekson se Violeta Berisha është e para shqiptare zgjedhur në një detyrë publike kaq të rëndësishme. Kjo është një arritje jo vetëm e juaja personale, por një arritje gjitha grave e vajzave shqiptare, sepse ju e jeni e para vajzë grua shqiptare e zgjedhur një detyrë publike kaq të rëndësishme në SBA. Ke bërë krenar jo vetëm familjen, po ke bërë krenar që shqiptarët në gjitha trojë të vendet ku jetojnë, theksoi Balla. Gjatë qëndrimit në Shtetet Bashkuara, ministri Balla qelloi takime edhe në Universitetin e Harvard, studentor të studentëve shqiptar në Harvard.